Karate, kickboxing apo dhe waterpol, por kurse si ndeshje futbolli, kënet Moçal dhe Luc, por vetëm fushë blerë jo. Kjo është pamja që të ofrohet në ndeshjen e kategorisë së parë të futbollit mes Origut Orikumit dhe Tomorit Beratit. Gazetari Report TV Artan Hoxha denoncon me foto dhe video ekskluzive atë që ndodh në futbollin shqiptar në një kategori ku garën e organizon FSHF-ja. Hoxha ka ndjekur në stadium nga afër këtë takim, që është luajtur në terren super të rënduar. Artan Hoxha shigjeton emisione sportive që sipas tij pasqyrojnë vetëm kronikat e bukura të Superligës, por harrojnë atë që ndodh një kategori më poshtë. Hoxha, për atë që me ironi e quan futbollin bio shqiptar, shkruan në Facebook: "Spektakël i papar. Në një bilet ndeshje futbolli ke brenda edhe shumë sporte të tjera: karate, kickbox, madje edhe waterpol. Në gjysmën e ndeshjes është krejtësisht errësirë. Ka rënë nata sepse Federata Shqiptare e Futbollit i nis ndeshjet në orën 14 në mes të dhjetorit. Topi mezi dallohet, fusha është kthyer në kënet. Vijat kufizuese të fushës zhduken që në nxemje dhe gjyqtarët vendosin me amendje. Shqelma, grushta me shumicë, por gjyqtari duket se e ka harruar kartonin e kuq." Ndoshta për të parë gjithë këtë spektakël dhe shumë sporte të bëra bashkë, edhe bileta prej 300 lekësh ia vlen. Sa për kronik, Oriku e fitoi ndeshjen 1-0.